Superkomisioni antikorrupsion i prezantuar nga Kryeministri Edi Rama, që pritet të kalojë në kuvend, nuk e ka ende dritën jeshilje të opozitës. Rithemelimi si grupimi më i madh opozitar në kuvend është i përmbajtur në deklarimin e qendrimit të tij. Për momentin Gazmend Bardhi u mjaftuat të deklarohet parimisht për çdo nisme që parafron Shqipërinë me Bashkimin Evropian. Spari, unë nuk i përgjigjem asnjë ftese të zotit Rama, kur kjo çështje tjetë çështje e kuvendit të Shqipërisë, pra tjetë pjesë e procedurave parlamentare, pa diskutim që do të keni dhe qëndrimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kategorikisht kundër Superkomisionit është pjesa tjetër e Partisë Demokratike, që drejtohet nga Lulzim Basha. Si pas në Keleda Libeajt, Rama e ka ndërmarë këtë nismë, pikërisë e reforma në drejtësi po funksionon. Synimi i deklaruar tashmë nga SPAK i fshehur është të ndërhyet në reformën drejtësi. Pse tani kur një zëvendës kryeministër është jetuar dhe është në rati? Pse tani kur një ministër, ministri i brendshëm, është dënuar? Pse tani kur një ministër tjetër është në hetim e pothuajse në gjykim? Pse tani kur i vetmi që ende nuk ka shkuar në dyert të SPAK-ut është Edi Rama? Edhe Ilir Meta pohoj se Partia e Lirisë nuk do të bëhet pjesë e komisionit të posaçëm. Lidhur me të manovër edhe gënjeshtër të radhës, mund të them se si nuk i mjaftuan 11 vjet të njeriu për të bërë reformat e premtuara për 11 vjetësh, ky nuk la premtim pa bërë, e reform pa bërë, por në vend që të bënte reforma, bëri vetëm rama forma. Pra, gjithçkaje i dha formën e vetë. Tashmë pritet që nisma e qeverisë të depozitohet zyrtarisht në kuvend dhe opozita po ashtu të zyrtarizojë qëndrimet e saj lidhur me objektin e punës së këtij komisioni.